Duke marrë parasysh edhe marrëveshjet që aktualisht Kosova është duke zbatuar në sferën ndërkombëtare së CIF të pretendimit për antarësim në Bashkimin Evropian, gjitha këto, mendoj se janë disa çështje që edhe disa prej juristëve më të njohur të Republikës tonë kanë ngrit, janë disa ndryshime legislative në Kosovë, sa i përket mbështetjes për bizneset vendore. Njëra prej tyre është veç ka kaluar në diskutime në qeverinë e Republikës Kosovës, pastaj ka nevojë që kodet doganore të ndryshojnë, sepse po i hasë bizneset që blejnë mallra, po hasin e probleme. Ta zonë për shembull, një biznes i cili vendos të importoj produkte, ta zonë Coca-Cola prej Turqisë ose prej Shqipërisë, atëherë po hasë barriera në doganën e Kosovës, duke marrë parasysh dhe legislacionin aktual që është. Ata kërkojnë për shembull një përgjigje ose një leje nga prodhuesi, që në këtë rast të na është në Serbi, Coca-Cola. Ata njerëz në Serbi po i vonojnë përgjigjet dhe ndodhë që me qindra maune jesin doganë dhe njësa plesin përgjigjen zyrtarën nga përfasusi që është në Serbi në këtë rast. Gjo që kjo ja mundësën aty në përshkak legislacionin tonë. Kështu që i bëj thirrje deputeti, individi që ka ndikim, që ta shqyrtoj, ta analizoj çështjen e këtyre ndryshimeve. E cika pak më herët është ligji për markat tregtare, ka ndryshu, jena dëshmitar që për shembull njëri prej marketeve nuk ka pas të drejtë me importu Coca-Cola prej vendeve tjera. Market Plusi dhe është detyru mos me marr atë produkt. Gjithë që si pas mendimit tim, është edhe shkelje edhe kushtetutës, sepse u kriju një loj monopoli i cili dalohet me kushtetutën tonë. Me ndryshimet legislative, si që jemi dëshmitar, kjo gjë ka ndryshu. Prandaj, po i thras deputet, si dhe mos ata që e njohin fushën sferën e ekonomisë, tregtisë, kombëtare, ndërkombëtare, që të fillojnë të punojnë që bizneset vendore që lehtësohet puna atyne. Gjithë që janë edhe të obliguar me mandatin që kanë. Për shembull, nëse ka ndryshuar një legj për marka tregtare dhe është mundësuar një prodhues ose një tregtari me marrë produkte nga ai dëshiron, sepse është treg i lirë, kushtetuta e garanton, atëherë ti bashkangjiten edhe pjesë tjera të cilat kanë mendimu këtë proces të tregtisë. Gjë që mos të valëm vetëm prej servisë në aspektin legislativ, të krijojmë kushte prodhuesit vendor që ai të blejnë produkte nga dëshiron ose nga është, ai mendon që është më e përshtatshme, më e rëndësishme. Deputetët, individ të rëndësishëm kësaj shoqërie, mund të dhënë kontribut jashtëzakonshëm këtë fushë, sidomos në vendisimin e popullit, vendisimin e vetvetes së pari, çdo sipërmarrës i cili organizon eventet ndryshme. Fillimisht duhet të bëj kërkesë që të blej produkte vendore, jo produkte serbe. Jemi dëshmitar që në shumë evente, pa vedijen e tyre, ka produkte serbe. I patëm rastet edhe sot edhe ditë më herët, në edhe deputet Kuvendit Kosovës, pa vedijen e tyre, blejmë ose prezentojnë në vendet ku ka prodhime serbe. Ka pas edhe rastet që nën kryetorët komunave, pa vedijen e tyre. Mirpo, i thrasë se cilin, duke fillu prej vetë vetës, që të diskutoj me familjen e vetë, se nuk është marrë, më nështë obligim e diskutu me familjarët e vetë. Për derisa, pushteti sërbë, fëmive, ju thotë që Kosova e zemra Serbisë, sa tje do të kthehem një ditë, sa ta du të me zhdu për dhejut, na du të me diskutu, sepse varet edhe mirëqenia, edhe shëndetësore, edhe ekonomike, në këtë drejtim. Prandaj, si familjar i bëj thirrje që diskutohet me fëmijë, me anëtar familjes. Ngritet kjo kauzë dhe kjo vedi që se cili ta kupton që kur shkon market me kuptu, me po që ky prodhim nuk banë me marë. Në momentin që e kap një produkt serb, duhet më kujtu masakrat e jasharve, masakrat e qakot, përdhunimi 20.000 grave. Ne edhim që pos traditës edhe kulturës që kemi, është jashtëzakonisht e rëndë u përdhunu 20.000 grave. Për ma tepër, ata që kanë përdhunu, ata po përdhunojnë apet. Për ma tepër, ata s'kanë kërku falje. Ma nduhet vedisim i jashtë zakonshëm i popullit. Unë jam i knaqur me situatën që jemi. Tash edhe si grup, se kemi arrit dikon rreth 65.000 persona.
66.000, çdo ditë unë edhe Bulimi, sigurisht edhe pjesa tjetër, Arbulene, Elmedine, shumë pjesë grupit që janë shumë, pranoj mesazhet jashtëzakonshme që ndodhin ora 4 me 10 çorave gëzimi. Domethënë kisha mesazhe mbrëm, për këtë momenti me vostë këtij postimi unë zblej prodhime serbe. Nuk e di pse paska më arrit me blej prodhime serbe. Domethënë ka nevojë ky popull më vëdësu. Prandaj të fillojmë nga vetvetja, arsimtari me nxënësat, polici me kolekte vet, intelektuali me intelektual që janë gazetarin me veti, gjitha shtresat e mëshme se mënë me dhonë se cili kontribut. Jo pa tjetër, duhet me konë një lërzim ose një burim ose dikosh. Unë po jetoj pa produkte serbe, kur gjusëm ka gjitë. Do shta edhe ma mirë se so se kam dërgjegjin të pastër. Bile nuk e kam dhonë një plëm, ose një tank, ose një avian, i cili nesra kam e godit fëmin të temë. Ma nuk po du me kontribu në një budget i cili kryesisht o shifikusum drejt armatimit. Ma Serbia shquhet për blirë një modernet armatimit. Për çka? Ma shka ku i neve. Saj me kofi kanë e konë, ka dikan tjetër që pretendon. Dhe ma na jim ata kryesur që pretendojnë edhe ata edhe fetalisht, edhe komtalisht, gjithë ditë Zotit bëjnë thirje, që Kosova më u pushtu, që Kosova më u me dërgu forca. Parlamentoni, presidenti, kryeministri, kryetari parlamentit, njavën e fundit ka bëjnë thirje që i kam përgadit në faktu shtrinë. Nimi ushtarë, që jam i bindu, se cili pe tynë ka mujtë me qenë një dhunus potencial, ose një kosisht ka qenë një vrasës i një familjarit tonë. Edhe ai po të pretendon me u kthy, e unë me blej prodhime ty në kur për 700 vjet. Ma nuk me nej që duhet me marrë prodhime ty në.